Territori shqiptar për datën 22 tetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme me mot kryesisht të kthjellët dhe vranësira të pakta kalimtare. Në zonat malore verilindore pritet të ketë mjegull të lehtë në orët e para të mëngjesit, ndërsa gjatë ditës moti do të jetë i qëndrueshëm dhe me diell në të gjithë territorin. Nuk priten reshje shiu. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 24 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 7 deri në 8 orë diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekondë, ndërsa përgjatë bregdetit do të arrijë deri në 6 metër për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 22 tetor 2025 pritet të jetë i moderuar rreth 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 22 tetor do të jetë në orën 6:53, ndërsa perëndimi në orën 17:57 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 10 deri në 20 gradë Celsius. Kukës, 7 deri në 16 gradë Celsius. Peshkopi, 7 deri në 16 gradë Celsius. Tiranë, 10 deri në 23 gradë Celsius. Durrës, 13 deri në 23 gradë Celsius. Kavajë, 12 deri në 22 gradë Celsius. Elbasan, 10 deri në 22 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 23 gradë Celsius. Korçë, 7 deri në 17 gradë Celsius. Vlorë, 13 deri në 23 gradë Celsius. Gjirokastër, 10 deri në 22 gradë Celsius. Sarandë, 14 deri në 24 gradë Celsius.